Mirë mëgjes, jemi rikëtyrë në studio dhe në është bashkuar Gerti Boshnjaku si përmarës Albania te. Do thonë një pëse është Gerti këtu? Ne dim, do thonë ata që përna shojmë pëse është Gerti këtu. Nga datat në ndej në 10 tetor, tek Palati i Kongreseve do të organizohet panajiri më i madh i teknologjisë dhe inovacionit në vënd. Të më të pasnesë. Të mërkur të entën. Të mërkur të entën. Mërkur të entën dhe kemë. Po, pra, po. Nuk është fort e letë flasësh për një panajirë? Është pa tjetër një iniciativë që kur e nisë me shumë dëshirë, me shumë vrullë, duke me nduar që është diçka që e kalëm, sepse kemi pas iniciativat në gjashme. Mirë, po panajirë është një iniciativë pak si më e madhe se e sa konfje kër organizem e vend. Ideja bazike, një panajirë është futesh brënda dhe të bësh pazar, apo jo? Nuk ka rëndësi, blen libra, blen këpucë, blen ushqime. Po futesh brënda, ne shqiptarët e kemi shu si supermarket. Po pazar bën kontrata, njihesh. Po pra, në rastin konkret? Në rastin konkret është që më ndryshe se pazari. Po pra. Pra, neve është hymë me një ambient ku ti ke mundësi të eksplorosh, të shikosh mundësi, provosh produkte, ti testosh, por jo, në njerë dhe ti blesh, por kryesore është që ti të njihesh. Sepse një panajir teknologjie ka për synim të cilin më të renë, pra trendin më të fundit të produkteve të cilat ofrohen. Pra në qose një pazar, po e quajmë ti ke mallra që i shet dhe mund t'i rikthesh, në një panajir ne pretendojmë të cilin kompani që kanë zgjidhje të reja, risi të reja, kanë oferta të reja dhe kanë mundësit që të bashkojmë ata që mund të kenë nevojat posaçme për një produkt apo një shërbim me ata që duan të ofrojnë dhe të reklamoj një produkt. Pra, në këtë panajirë do ketë kompani shqiptare dhe jo vetëm, apo jo? Dhe jo vetëm. Objektivë është kemi një panajirë që në harkun e disa viteve të këthejt një panajirë rajonal të pakten, që të mbuloj Shqiprin, Kosovën, Macedonin, sepse po ta mendosh të elëtet nuk ka një event të tila për masëve që të ketë mundësi që gjithë ofrusit e shërbimet të teknologjisë, që janë kryesisht kompanit të reja, por jo vetëm, të kenë një ambient ku të ekspozojnë zgjidhjet e tyre. Normalisht vetë rajoni mund të jetë kompetitiv, Ballkani Perëndimor, siç po e shohim shumë drejtime, po luhet që të jetë si një treg i vetëm Ballkani Perëndimor, të ketë lidhje të forta, ndërkohë teknologjia që i bashkon, që thyen barrierat, besoj që mund të bënte një element shumë të rëndësishëm, që ne si Tiranë kishim një event të tilla për masave dhe të shërbente që ky event të reklamonte të gjithë ofrusit e teknologjisë në Ballkan. Tani kur flasim për teknologji është fjalë e gjerë kjo, domethënë është e fokusuar në një diçka të caktuar, është e përqendruar. Janë tre shtylla në panajirin në fakt, që kanë të bëjnë një me teknologjinë, që është kryefjala, dy është inovacioni, pra inovacioni është ai që i çon përpara gjërat, ai që nëpërmjet teknologjisë bën të mundur të evoluojnë bizneset, të evoluojnë kompanitë apo të evoluojmë ne si njerëz duke përdorur zgjidhje inovative. Dhe nga ana tjetër kemi edhe edukimin, sepse është një trinom që nuk mund të funksionojë vetëm. Ti duhet të prodhosh teknologji, po të prodhosh teknologji nëpërmjet inovacionit duhet të kesh burime. Burimet i sjell një sistem edukimi mjaft i mirë, që duhet ushqyer dhe duhet zhvilluar. Pra, në këtë drejtim ne nuk fokusohemi me një teknologji. Ne jemi vend i vogël, pra nuk është se jemi një vend që prodhon që është i specializuar për një lloj gjëje, pra për shembull bëjmë vetëm çipa apo bëjmë kompjuter apo bëjmë makina elektrike. Ne jemi një vend që kryesisht bazohemi te tregtia e zgjidhjeve e produkteve për sa i përket hardware-it, ndërkohë që për pjesën e software-it kemi nisur të bëjmë shërbime për jashtë vendit, pra të krijojmë për kompani jashtë, duke shërbyer si outsource. Ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe iniciativa që vetë kompani shqiptare kanë filluar të prodhojnë produktet e tyre softuerike apo programe që mund të tregtohen dhe të shiten qoftë në vendin tonë, të shërbejnë qoftë në vende të tjera. Pra është spektri është goxha i gjerë. Ka përshtyrë se panajiri për ty është fiks, domethënë. Mund të vi kushdo apo jo, Gerti? Është i hapur, patjetër që është i hapur. Për nevojën që ka aty. Normalisht në botë këto tip panajirësh kanë një fi, kanë një bilet, sepse ti kur shkon aty ndihesh i privilegjuar, sepse i pari që eksploron, i pari që provon produkte të reja dhe ke interesa drejt për drejtë që të mbase do ta shohësh i pari dhe të krijosh një marrëdhënie. Tutje ne jemi pak herët, besoj. Pra, neve në organizim është viti i dytë që e bëjmë, po ka pasur iniciativa të tilla edhe nga kompani tjera, po them ose nga organizime ndër vite, por nuk kanë qenë konstante. Ne besojmë tani që është koha e dur dhe hyrja patjetër që është e lirë dhe ka një
audiencë të gjerë të cilët i shërben panajiri. Pra nuk flasim vetëm për ata që janë prodhues teknologjie, ata që janë tregtues teknologjie, inovacioni dhe edukim, po themi, por edhe ata që janë konsumator. Ne të gjithë jemi konsumator të teknologjisë, se praktikisht në jetën tonë ne nuk jetojmë pa produkte teknologjike ngjitur me ne, ende nuk i kemi çipat në për në lëkurë apo i kemi, ishte vendosur çipi i dytë. Po, janë ende në fazë eksperimentimi, por çipat jemi shumë. Çipat që kemi, po unë me Sandër çipin shkoj shumë mirë. Edhe unë. Normalisht. Blersoj. Gerdi, kjo është një sipërmarrje e jotja, e kompanisë tënde, agjencisë, apo ka një mbështetje, besoj, të agjencive tjera qeveritare ose jo? Pra, a mund të na bësh një, patjetër, të them, një karelat të agjencive që kanë? Iniciativa është komplet, ka nisur vjet, ne bashkëpunojmë me një agjenci tjetër që është e specializuar për organizim panajirësh, Iceberg Communication, dhe ne si organizatë që merrem me teknologjinë dhe komunitetin e sipërmarrjes, Albania Tech, jemi bërë bashkë vjet në një bisedë miq, një darkë, po themi, e hapur, dhe u diskutua për se çfarë lloj panajirësh po ishin në vend dhe çfarë mund t'i mungonte. Normalisht korrelacioni ishte që ju merreni me teknologji, njihni komunitetin, njihni çfarë po ndodh. Ata janë ekspertë Iceberg në pjesën e organizimit të eventeve dhe hajde pse jo? Ti vendi mungon një panajirë teknologjie, sepse gjithë flasim, do në teknologji, inteligencë artificiale, zhvillime, produkte 3D, blockchain, pra, edhe na duke si kur është diçka që ndodhë për te i kufive, nga Silicon Valley, apo Berlini, apo Gjermania, mirë po, teknologjia është e vetëm e gjë që nuk ka barriera, nuk ka nevoj të ketë kufi, nuk ka nevoj të jesh fizikisht për ta prodhuar atë. Normalisht, interneti i ka dhënë mundësin gjithë që të punojnë, dhe këtu një mendje e zgjuar, dikush që insiston, dikush që ka mundësi të bashkëveprojë, siç nisi edhe ky bashkëveprim për panajirin, ka mundësi që të bëjë gjëra që konkurrojnë në nivel global. Ne patëm një ngacmim iniciativash komplet private, pra midis të dyja. Vjet e kemi nisur duke kërkuar suport, po themi edhe nga entitetet ndryshme, kemi marrë suport mesatarisht të vogël vjet, këtë vit kemi pas një suport shumë të mirë nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, pra kemi përpjekur që të kemi një mbështetje qoftë nga entitetet e sektorit publik, qoftë nga entitetet e sektorit privat, qoftë nga pjesa e akademisë. Pra këto janë se treshi i kemi gjërat ne. Po patë, education patjetër janë kurset, shkollat, gjithçka, ofertat e kurseve, kryesisht ato që ofrojnë kurikul digitale, digital marketing, digital business. Ka pa fund Shqipëri. Universitete, që po ashtu kanë degët e tyre të shërbimeve teknologjisë informacionit, kryesisht që i ofrojnë. Kemi shkolla profesionale, sepse ato janë vërtet duken sikur janë fëmijë të vegjël që janë në ato shkolla, mirë po aty ka kultivim mjaft mirë të trurit dhe të eksperimenteve shumë të bukura me robot, me zgjidhje interesante. Keni edhe nga këto startupet, domethënë, prezantime të tyre apo jo? Ne kemi konceptuar panajirin jo thjesht një vend ku ekspozohet, po edhe si një ambient ku ka forume të ndryshme edukative, të cilat trajtojnë temat më të rëndësishme, diskutimet më të rënda. Kemi ndarë në 4-5 forume të rëndësishme që mbulojnë, po themi, drejtimet e inovacionit, teknologjisë dhe edukimit. Ne nisim me një leaders talk, normalisht ajo që hap panajirin, ku kemi CEO të disa prej kompanive më të mëdha në vend, në sektor, të cilët trajtojnë sfidat, trajtojnë perspektivën për të ardhmen, trajtojnë dhe mangësit apo nevojat për një bashkëpunim midis sektorëve, sepse ne i sillim bashkë qoftë thash sektorin publik dhe atë privat. Pastaj vijojmë me një panajir që me një forum që flet për pjesën e edukimit, dhe boshllokut që ka edukimi me tregun e punës. Dhe normalisht ky treg i punës është në evolucion, normalisht edukimi duhet ndjeki hapin e tij dhe përpiqemi të sillim bashkë aktorët e institucioneve arsimore me bizneset, me burimet njerëzore, të cilët në fushën e IT-s po flasim kryesisht, çfarë mund të bëjnë më shumë që të afrojnë kurrikulat me pjesën e tregut punës. Pastaj pjesën e startup-eve, meqense më ngacmove, këtu ngacmove edhe pika dobët që unë kam shumë për zemër. Ne kemi menduar që të realizojmë një forum i të tërë që të ketë disa fonde investimi, qoftë nga qeveria, qoftë nga fonde private, qoftë nga investitor që me vullnetin e tyre të lirë duan të shikojnë zgjidhjet e startup-eve, dhe kemi
10-12 startup-e të cilat do jenë aty dhe do të bëjnë prezantim produkteve të tyre. Dhe ne do përpiqemi të bëjmë një matching, i vëmë për banjëri tjetrit dhe kemi për nder të mikut tonë i cili humbi jetën këtë vit në janar, tanë me zili, ne kemi menduar që të caktojmë startup-e një çmim me emrin e tij, që quhetën çmimi tanë me zili. Shumë mirë. Dhe ta vlerësojmë. Urojmë që kjo iniciativë pastaj të kthehet vit pas viti si traditë që në çdo vit që kryejmë panajirin, kemi një mundësi të japim startup-e që të kurorzohet me një çmim të tillë. Do të përpiqemi të bëjmë shumë gjëra në 2 ditë, por gjithnjë duke u fokusuar në 3 shtylla. Duhet me kalu, duhet me pa apo jo koleg. Shiko, Gerit zakonisht i befasoj kolegët, sepse çdo i ftuar që vjen, për shembull vjen një peshkatar, unë tregoj për peshqimet. Jo, nuk kam shpjeguar asnjë gjë, po unë në rrugtimin e Gerit, Gerit ka një gjë. Gerit ka një dëshirë shumë të madhe, ka një ambicie, ka një savoir faire, po e them frëngjisht për ty që ke bërë frëngjisht. Po. Dhe edhe dështimet e veta, në dështimet e veta ka ditur që të savoir faire do të thotë me ditë me bë. Të marri më të mirën. Pra të mësoj nga, për shembull, e ka nisë me dështim, kam qenë unë folës në panel në një event të Gerit. Imagjino se nga e ka nisë, nga zero, e kupton? E kupton. Kështu që tani e shoh në një event për masave ndërkombëtare dhe absolutisht që është një event që ja vlen në të gjitha kuptimet e fjalës dhe do të ndiqet me siguri. Atëherë 9-10, pra të mërkur të ente, e kemi këtë panajir të teknologjisë, të mund të themi kështu. Patjetër. E kemi te Pallati i Kongreseve, hyrja që e ka lirë. Vjet ka pasur 3000 vizitorë, si vjet është e sigurt që do të. Do ketë shumë atë. Jo, vjet ka pasur 3000 të regjistruar, se numri është i ulët, praktikisht në shqiptarët hymë në paregjistrim, dhe nuk e ndiqim do të rritmi sidomos në flukse, pra ka pasur shumë më tepër, dhe edhe nga pjesa e kompanive kemi pasur mbi 75 kompani vjet, dhe këtë vit besojmë që këtë numër do e kalojmë, po një element vogën që ose mundem të shtoj, është pjesa që kush duhet vi, duhet vi në ata që duan bën biznes, duhet vi në ata që duan të shojnë që janë pjesët më të reja që ofron teknologjia, duhet vinë të rinj që të shikojnë ofertat e universiteteve, mirë po kemi menduar edhe për arktimin, pra përveç debateve, diskutimeve, kemi menduar që kemi një gaming zone, ku kemi dy lojra të prodhuara nga kompani shqiptare, të cilat do të luajnë, do të krijojnë një kompeticion të bukur, që gjatë dy ditve, kështu që dhe të rinj, dhe ata pak më të vegjël se të rinj, unë do sjell fëmijët e mi, po themi që të kenë një eksperiencë që të provojnë se si, jo vetëm luhen, po ne mund të prodhojmë lojra dhe të jemi kompetitiv. Gerd, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve për ftesën, kënaqësi gjithmonë. Tani do gatuajmë, thë. Lazanja me perime. Duhet një, nuk e di si mund ta pjekim me këtë ligjit avancuar lazanja. Me çfarë perimesh? Ka spec, ka qep. Ciao, mirupafshim. Ne do shikohemi. Pa bechamel. Pa imagjino, madje edhe pa krip. Do të thënë nga këto. Nuk e di, domethënë. Nesër prapë këtu jemi.